Tani duhet kaloj tek një rast të vërtet i veçantë, tek një personazh që besoj se për shumë vite që vijnë do ta kemi për parasyve me shumë medalje dhe me shumë ngritje të flamurit tonë kombëtar. Një tjetër individ që në fakt vjen nga një tjetër shtet, por që sot është bërë pjesë e qytetarisë shqiptare dhe është bërë pjesë e ngjyrave kuqezi dhe e skuadrës tonë kombëtare, që është Lara Kulturi. Larën e kam takuar kur erdhi në zyrën time për të bashkë me prindrit, edhe kam mbetur shumë i prekur nga fjalët e prindërve, nga fjalët e Larës, të dashuruar me Shqipërinë, me shqiptarët, me mënyrën se si ne jemi si italianët, por sot vazhdojmë kemi disa gjëra nga ato të vjetrat që italianët i kanë harruar. Dhe ajo që ishte edhe më prekse ishte se Lara nuk ishte një sportiste e zakonshme, asë një sportiste hatërmbetur, pse nuk gjente vënd dhe pse nuk gjente hapsir atje, por Lara ishte një sportiste me të gjitha karakteristika dhe një kampione. Dhe ja ku është sot këtu, për fatë keqë, mbasi kapi majën e morën pak mësysh, edhe pati një problem që po e ka përzen, Il Malocchio albaneze, o Il Malocchio italiano? Nasa. Italiano. E kanë marrë mësush italianët nga inati, kur e kanë parë që kanë ngritur flamurin tonë, Il Malocchio italiano, sicuramente. La invidia italiana, per un albanese di cuore e di mente, anche se no di anagrafe. Dhe me shumë respekt, conosci Luisa? Sì, sì, sì. Ecco. Grazie. Tani, do thoni ju pse ylli i Larës është më i vogël se ylli i Brikenit dhe i Erkandit, sepse e para Lara është më e vogël, e dyta menduam që po t'i japim me të parë në yllin e madh, qa të t'i japim kur t'vi herën tjetër, se është pak po e sigurt që Larën do e kemi këtu edhe herën tjetër për të marrë yllin e madh. Pastaj herën e 3, 4, 5 do vi bashkë me Luizën që t'i japi yllin e tjerëve, se s'kemi që a japim më. Vabbè, parlerò italiano, se va bene, per tutti. Dici qualche parola di albanese. Mirdita. Sono solo a dire questo, scusate. Vabbè, la prossima volta tornerò che saprò dire qualche già frase in albanese. Niente, grazie a tutti. È stata una stagione lunga e faticosa. E ho raggiunto i risultati di cui sono molto contenta. Essendo così piccola e ho così tanti anni ancora davanti a me, sono contenta di essere qua. Grazie. Këtu kemi edhe një kampion shumë veçantë. Në fakt, për hir të vërtetës, e kam pritur prej vitesh një kampion në bilardo, dhe pastaj fillova të mendoj që nuk do ndodhte se nga që mbyllëm shumë bilardo, që ishin edhe pika bastesh, thash më duket se nga gjitha e lëvizje madhe, vrim më vrim,
shkop më shkop s'na doli një, po ja ku doli një kampion i jashtëzakonshëm, me thënë drejtën, unë kam parë pak, jo të gjitha, por gjëja që më ka mahnitur është me çfarë gjakftotësie edhe me çfarë vetë sigurie i ka mundur të gjithë derisa më në fund mori atë që i takonte. Si kampion bote predator në disiplinën me 10 gurë. Kështu që ftoj e Klentin këtu.